Nën sloganin duhet të votoj në 2025-ën, këta aktiviste migrante e qytetarë protestuan para kuvendit për të kërkuar të drejtën e votës për shqiptarët në diaspor. Ne duhet të votoj! Emigrantët kërkuan të drejta për të zgjedhur ligjvënësit. Sot është koha që edhe njerëzit që u larguan të trembur, të traumatizuar nga ky vend, kenë mundësinë që të marrin pjesë në vendimmarrjen e parlamentit, në vendimmarrjen, në zgjedhjen e përfaqësuesve të tyre në parlament. Demokracia është e bazuar mbi votën. Ju takon me do e mos që të zbatojnë një vendim gjykate i cili i detyron, e theksoj, i detyron dhe nuk ju jep mundësinë ta negocjojnë votën e diasporës. Aktivistët thanë se vota e diasporës duhet të miratohet brenda muajit korrik. Ne jemi të parapartë, midis të parapartëve. Prandaj edhe çdo shqiptar, pavarësisht vendodhjes dhe kushteve aktuale, duhet të ketë të njëjtën të drejtë për të votuar. Duhet të na mundësohet në zgjedhjet e ardhshme që ne të bëjmë realitet këtë ndryshim. Partia Demokratike, Partia Socialiste dhe Diaspora kanë dorëzuar tani më në kuvend projekt ligjet e tyre për votën e diasporës, por deri më tani asnjë prej tyre nuk është miratuar. Duke vënë këto gjëra